Gjukata e Tiranës ka dënuar me burgim të përjetë Vladimir Kurtin i akuzuar për vrasje pronari në pronarit të marketit në kamë Zagim gjatë tentativës për grabitje më datë 24 pril 2018. Gjukata ka dhëmë dënimin edhe për bashkëpuntorin e ti në grabitje, rrush hoda duke e dënuar me 26 vite burg. Gjukata e Tiranës ka caktuar me burë për jetë për Vladimir Kurtin i cili vrau pronare në një marketi për t'i grabitur gjironditore në prill të vitit 2018, dërko bashkëpuntori i ti Rush Dihota u dënua me 26 vite burg. Në dokumentin e plot, dhe autorët kanë qënë të pranishëm në salë, të kësa njohur me vendimin ku kanë shfaqër shenja pendese, ma tje u kanë kërkuar falje familjarve të viktimës, ku në salë për balë tyre ka qënë edhe bashkëshortja dhe vajzaj viktimës Rita dhe Elda Buci. Mësojt si dhe, dhe autorët kanë pranuar fajnë, ma dihota ka thë se nëse do ta dinte që ngjarja do të shkonte kështu më mirë të kish vdekur vetë. Jam dakord me mbrojtësin. Jam i tronditur nga ngjarja dhe nëse do ta dija që do të shkonte situata kështu, më mirë të kisha vdekur vetë. I kërkoj falje familjarve, nuk gjej fjalë. Dhimbja është e madhe. Jam shumë i penduar, kërkoj falje nga të gjithë, mësohet të këtë thënë hota. Unë e pranoj që ka marë pjesë dhe jam fajtor, shumë gjëra po bëhen si që janë dhe prokuroria shumë gjëra që thot nuk është e vërtet dhe për gërvishtjet besoj ka analiza që e vërtetojnë dhe utimi i rushdiut e ka një pretekst. Unë dojmë mbaj fajnë tim, por dhe arma ku është, ku ndodhet. Dihet që vëlaj i rushdiut është dënuar nga gjukata, i kërkoj falje familjarve të viktimës, kërkoj drejtësi